Atëherë mirëmbrëma të gjithë teleshikuesve të Albuk TV këtu nga Londra. Ju përshëndet si gjithmonë në emisionin e saj të radhës Shqiponjat, Marcela Koçi. Sonte kam të ftuar, nderi do thoja, një person shumë të rëndësishëm të gjuhës dhe studimeve letrare të Shqipërisë sonë. Jo vetëm në Shqipëri, por edhe në Kosovë, ajo është simboli i bashkimit kombëtar, sepse ka lindur në Elbasan. Dhe është e martuar në Gjakov, ju ftoj që të na ndiqni në një intervistë, në intervistën tonë të radhës, me shkrimtaren, profesoreshën, albanologen, gazetaren, Migena Arllati. Përshëndetje Migena, mirë se erdhe në Albuk TV. Përshëndetje Marcela, për ju dhe për të gjithë ata që ju dëgjojnë, ju shikojnë, për të gjithë miqtë e këtij mediumi. Përshëndetje. Migena, si që thash pak më parë, ju keni lindur në Elbasan, në Shqipëri, në qytetin Elbasanit, dhe jeni e martuar që prej vitit 1996 në Gjakov, ku jetoni me bashortin tuaj që është muzikant dhe katër fëmijët e tuaj. Si u njohët me bashortin tuaj? Sepse atëre ishte pak e vështirë që të njifeshe me qytetarë nga Kosova. Pas viteve të 90-ta, ne dim shumë mirë se Shqipëria tashmë demokratike, si pas bazës së pluralizmit, do më thënë që u vendos, i hapi kështu të hynjën dhe të dilin të, prandaj ne në Shqipëri në asaj kohë, bëhet fjalë për pas vitet e 90-ta, kishim shpesher vizita nga mysafirë që vinin nga Italia, nga Greqia, por edhe nga Kosova dhe Maqedonia. Për mua në familjen e prindërve të mi ishte shumë surprizuese kur disa të afërm nga Kosova do të na vizitonin në ato ditë nxehta qershori dhe ata mandej do të vazhdonin për të bërë plazh diku në Durrës apo në Vlorë. Dhe pikërisht në këtë vizitë të atyre të afërmve tan unë njoha me Beharin, me të cilin u fejova pas 3 javësh. Do më thënë, fejesa jonë ka qënë kështu e shpejt, sepse nga që ishte largësia në pyetje, pra ndaj dhe Behari do në që të fejoshim shpejt, dhe nga që në Kosovë nuk ishin gjërat edhe aqë qetë. Pra ndaj nga këto dy elemente, pra nga largësia së pari dhe nga gjendja politike e Kosovës, për këtë arsye u fejuam pak si shpejt, dhe pasaj do të jetonim të fejuar rreth 2 vjetë. Pas 2 vjetësh pasaj do të vija në Kosovë, në Gjakov. Dhe në Kosovë ju gjendët në një situatë shumë të vështirë, sepse sa po kishin filluar gjithmonë ishte në tensione, në presione ndër Serbisë, por pas 96-s filloi lufta në Kosovë. Si u ndjet atëherë? Si e gjetët Kosovën në 96 dhe si ndryshoi me ato 2 vitet e luftës? Unë kam ardhur në Kosovë në janar 96. Dhe pikrisht kohë ardhësimi ishte si thua kulminacioni i rritjes së situatës së tensionuar, e cila pastaj do të kulmonte në 99-ën, në pranverën e 99-s me luftën e cila zgjati diku rreth 3-4 muaj, pra me luftën intensive. Periudha nga 96-a deri në 99-ën për mua ishte 3 vjet e 3 muaj. Kjo periudhë sigurisht nuk ishte vështirë vetëm për mua, por edhe për vendasit e këtukshëm, por mua më vinte pak keq sepse kam ardhur pikrisht në kohën më të keqe, por ndonjëherë fatit nuk e se si i ikë, nuk e se si i bisht nën, ndonjëherë fatit të sjell pikrisht në kohë të mira ose në kohë të liga, njeriu duhet t'i përballojë. Pasi çna ra e nuk e përballuam. Fillimisht për mua ishte pak mirë që 97-ën e Shqipërisë nuk e përjetova. Isha shumë e brengosur për familjen time, për prindrit, për motra dhe për vllajin dhe për të tjerët, por pasi 97-a kaloi në Shqipëri dhe unë isha e qetë në Kosovë, nga që isha e shkujdesur për të mitë, ndërsa 99-ën pasaj e përballova ashtu me dy fëmijë të vegjël, duke ikur, duke u strehuar nëpër njerëz, të cilët i njeha shumë pak ose si njeha fare. Patëm fat dhe atë ditë që ne dolëm në datën 3 prill, kur kemi dalë nga Gjakova drejt Shqipërisë, koridori i bartjes së njerëzve civil ishte i hapur. Dhe ne kaluam në për atë koridor, nuk në nga cmoj as njëri, as fizikisht, as psikikisht, nuk ishim as tortura dhe as dhungjat rrugës. Arritëm në
në Kruma të këtu të veriut, në qytetin e Krumës, dhe aty pastaj e kishim shumë lehtë për të ardhur drejt jugut, drejt Elbasanit, drejt Shqipërisë mes, drejt Elbasanit. Me shumë entuziazm apertura, më fal, hapja e kufive mes Shqipërisë dhe Kosovës në kohën e luftës. Për mua ishte një shpëtim i vërtet, nuk mund ta shpreh entuziazmin që përjetoja, në fakt ishte një gjendje e nderë në të gjithë shqiptarët e Kosovës, sepse po bëj luft, po ashtu e shqetësuar isha dhe unë, sepse isha një femër e mbetur e vetme, pasi burra tikë nuk largua, nuk fshehen, pasi ata në vështrim të parë ishin më të rrezikuar, por pas luftës doli që nuk ishte qenë as pak ashtu, përkundrazi femrat shpeshherë kishin qenë target i dhunës së shumë fishtë dhe i keq përdorimit të tyre ose më mirë i përdorimit të tyre si armë në lufte, sepse në luftë të vdesësh është një gjë, në luftë njeriu gjithkusht mund të vdesë, por të përjetosh armën e luftës, dhunimin, dhe sërish ti je gjallë, do të thonë këtë armë, këtë goditje ta përjetosh pastaj së gjalli, kjo është një gjë e pa parashikueshme nga njeriu. Prandaj duke qenë se isha vetëm, shumë gjëra si dija, për mua ishte një përvojë e re ku kishim përjetuar në luftë. Ne e dinim këtë vetëm nga rrëfimet e nazizmit ose të ushtrisë italiane, nga gjyshritan, nga partizanët. Dhe tashmë që përjetoja kështu në ambientin tim një film i gjallë. Ishin vajzat e vogla dhe më tepër shqetësohesha për to. Dhe ndoshta nga që shqetësohesha për ato, kjo kishte një të mirë sepse nuk merresha shumë me veten. Me frikën. Me frikën. Me frikën, po, do të ishe kurajoze për të rritur fëmijët, vajzat e vogla. Edhe si është përjetuar kjo tragedi dhe kjo luftë e Kosovës në librat e shumë që juve keni redaktuar, keni recensionuar, sepse jeni autore, autor, mund thuhet redaktuese dhe recensuese e më shumë se 90 vëllimeve, jo vetëm shqiptar, po edhe të UE, mendoj se do keni pasur mundësinë që të redaktoni libra që flasin për luftën e Kosovës. Së pari, dua të ndalem të krijimtaria personale e imja, kushtuar ditëve të errëta të luftës, ose kushtuar ndonjë martiri, ose ndonjë heroj, ndonjë dëshmori, për të cilin unë kam pasur afeksion, ose për cilin unë kam pasur inspirim dhe kam shkruar. Këto poezi, këto krijime të mia, pasi që të gjitha janë në poezi, nuk janë gjë tjetër verse gufimi asaj ndjenje që të cilën unë e kam konstatuar gjatë para dhe gjatë luftës, dhe mandej tani e tutje dhe derisa të vdes e kam brenda në memorien time, e kam brenda në qenjen time. Poezit, krijimet e mia kushtuar kësaj teme, si luftës, në të rësi. Në plan general, ashtu edhe të vetëshme, nuk janë gjë tjetër verse një reflektim mbi këto përjetime, sepse është ndryshe kur i përjeton vetë, kur i shikon, kur i dëgjon vetë, dhe është ndryshe kur i dëgjon pas një goje tjetër, ose pas një rëfyesi tjetër. Për shembull, për qytetin e Gjakovës, ku unë jetoj, kam një poezi shumë të mirë, unë të them të drejtën shkruaj pak poezi, pasi dua që ato që shkruaj të jenë të mira, të jenë kulminacion i krimit, dhe nuk dua që të shkruaj shumë dhe herë pas here pasaj të përsëris veten. Për shembull, ajo poezia kushtuar Gjakovës mua më dhëm shumë, dhe sa herë që e lexoj më kthej në të njëjtën gjendje, pasi duhet të dim që Gjakova e ka përjetuar shumë rënd dhe ka paguar shumë shtrenjt ardhjen e lirisë. E gjithë Kosova ka paguar shtrenjt, por në Gjakovë, forcat serbe ulën këmbëkryq, nëse mund ta them kështu, për faktin se ato e dini se këtu popullsia është 98% e pastër shqiptare. Prandaj kudo ku jam synin, ata e dinin që do të kishin shqiptar. Këtu ka pasur masakra të vërteta në qytet, në lagje të ndryshme, në periferi, në fshatë. Në saska 24 fëmijëve të Gjakovës. Po. Masakra është 400 metra larg shtëpisime. 400 metra larg shtëpisime. Dhe kur ka ndodhur masakra, ne kemi qenë në shtëpi. Plus, këtu në rrugën time kanë ndjegur 17 shtëpi.
Shtëpia jonë ka qenë pak sa më vjetër, një katëshe dhe pak më streguar prej pemëve, sepse pemët nga që ishte pranvera kishte ngufuar, dhe ndoshta prandaj dhe ka shpëtuar pa u djegur. Ose kanë vrarë, kanë marrë djem të rinjë në pleqë, të cilët jo vetëm që janë vrarë, por trupat e tyre janë degdisur anëve të ndryshme të Serbisë dhe shpeshherë familjarët janë përballuar me ceremonitë shumë fishtari varrimi. Çfarë do thotë ceremonitë shumë fishtari varrimi? Një herë është kthyer njëri vëlla, një herë tjetër është kthyer me kondigjenin tjetër babai ose djali tjetër dhe merrni me mend se çfarë torture është kjo që kanë përballuar njerëzit. Një plakë e kanë djegur të gjallë në shtëpi, ai ka harruar diçka dhe kur familja ka ndalë në rrugën kryesore, ai është kthyer sërish për të marrë atë diçka si çfarë ka dashur. Natë po serbët kanë ardhur, ai është fshehur dhe e kanë vrarë dhe e kanë djegur së gjalli bashkë me shtëpinë. Familja s'ka ditur, e ka kërkuar nëpër Maqedoni dhe nëpër Shqipëri se ku ka humbur. Nga që shkallët e katit dytë kanë qenë prej druri, shkallët janë djegur. Dhe vetëm pas 6 muaj pas shërimit, kur familjarët kanë marrë që ta rindërtojnë shtëpinë dhe i kanë vendosur shkallët e hekurta për të ngjitur lart në katë dytë bashkë me mjeshtrit, me inxhinierët, atëherë aty kanë gjetur grumbullin e eshtrave. Këto janë drama, këto janë tragedi të cilat i dhembin shumë secilës familje dhe mbar shoqërisë. Megjithatë, unë shpreh pak keqardhjen se u harruan gjërat. Ne sot kemi një Kosovë cila do duhet kishte përfituar shumë prej asaj që i ndodhi në luftë. E kishte vëmendjen e të gjithë Evropës, të Amerikës, kishte vëmendjen e të gjithë botës. Dhe pak faktori i brendshëm ka qenë labil, nuk ka qenë i unifikuar që ta dërgojë vendin përpara ashtu siç ata kanë thënë vetë përpara se të zgjiroheshin. Më parë dhe pas zgjirimit kemi një realitet krejtësisht tjetër, megjithatë liria nuk ka të shmim. Gjëria është të pasmueshme. Pra, si ka qenë rilindja mbi shtëpitë e rënuara? Si ka qenë rilindja mbi jetët e humbura? Shumë janë kthyer në Gjakov apo kanë ikur jashtë shtetit? Njerëzit janë kthyer më një herë në Gjakov. Më një herë. Më thonë, Kosova është të shiruar në datën 14 qërshorë dhe njerëzit janë këthyre me njerë në shtëpitë tyre me njëherë javën e parë. Unë nga qëria të këprindrit e mi nuk isha nevoj të kthehesha me njëherë, pasi këtu disa zona nuk ishin energji elektrike, disa zona nuk ishin ujë. Dhe thosha unë nga që kam fëmijë të vegjël, pse të ngutem, unë jam të këprindrit e mi. Dhe ardhja imi ishte diku nga muaji shtator. Por kosovarët u dyndën drejt vendeve të tyre në Qershor, Korrik dhe brenda një muaji e gjithë masa e popullatës që kishte qenë në eksod u rikthye. Të shihje qytetin në atë gjendje ishte si një qytet fantazëm. Do më thënë, unë po flasë me atë që kam parë me sytë e mi në shtator, ku shumë gjëra, shumë gërmada ishin pastruar, shumë gjëra ishin hequr nga rrugët, por për shumë të hyje në qafshin e vjetër, tërësisht e djegur, tërësisht të kërkoje një gjysë muri të ndërtuar, nuk e gjedot. Do më thënë, ishte një pamje të cilën njeriu nuk do donte ta përjetonte dhe ta shikonte. Për shembull, personalisht ne në familjen tonë nuk kemi pasur të vrarë. Për fat. Diku ka, për fat të mirë. Diku ka pasur shtëpi të djegura, por jo të vrarë në luftë. Por në momentin që shikon nga të gjitha anët, që ti je rrethuar me nëna që qajnë, me babalar që janë të drobitur për shkak të humbjeve të fëmijëve ose të dikujt të dashur, në momentin që shikon se fshinjët e tu ose diku më larg janë të masakruar, përjetojnë trauma, qoftë edhe të rindërtimit, pasi Kosova nuk ishte e pasur që të rindërtohej brënda ditës apo brënda natës. Pastaj vërshuan si lumi donacionet e rindërtimit, por derisa u bë ajo duhej të kalonte shumë kohë, minimumi 5 vjet. Migen, a le të themi tek te jeta juaj profesionale. Juve në 96-ën ikni nga Elbasani dhe spostoheni në Gjakov. Më pas në 99-ën rifilloni studimet që kishit lanë për gjysmë në Universitetin Degë Mitologji Aleksandër Gjubani në Elbasan. Çfarë ju shtyn
ka shumë që të studioni akoma, mbas gjitha tyre të mereve që ju përjetuat, mbas gjitha saj frike që përjetuat. Si u e ngritët veten lartë? Po, për mua ishte rëndësishme që tashmë kufiri ishte i hapur dhe që kur të doja mund të shkoja tek familja ime, për mua ishte rëndësishme që universitetin e regjistrova sërish, kisha mbetur vetëm tek viti i katërt dhe normal që për mua 3 vjet të studimeve të ditës, të më hubnin, të më shkonin kod do të ishte një vrasje për si gjalli. Prandaj kisha të gjithë entuziazmin që edhe pse isha nënë dy fëmijëve, së shpejti do të vinte edhe i treti pas luftës, unë ta kryeja shkollën. Në një farë mënyre, edhe për mua ishte një rilindje. Nëse Kosova rilinte nga hiri i saj, nga zjarri i shuar tashmë, nga faza e rindërtimit dhe nga qetësimi i plagëve të luftës, edhe për mua po ashtu në planin personal, në planin familjar ishte një rilindje pasi po i kthehesha vetvetes. Aty ku i kisha lënë. Edhe pse kisha humbur 3 vjet e gjysmë gati përsëri, për mua nuk ishte vonë, pasi isha e re, isha vetëm 25 vjeçare. Prandaj, puna e parë që bëra kur shkova si refugjate në familjen time, kur shkova në Elbasan, ishte të interesohesha për gjendje në shkollës, ku e kam, ku kam mbetur, mos më ka humbur e drejta. Shpesher përjetoja makth në për gjumë, në ëndër, kur mendoja që vinte vendimi se ti nuk e të drejtë në të vazhdoj në shkollën, sepse ke braktisur. Dhe rifilova sërish provime, tashmë vitin e 4 të ndosha me korespondencë, shumë shpejt pasaj do të bësha nëna e triumfit, djalit tonë të parë, pas dy vajzave që veç i kishim, me njerë pas i lindi triumfi e mora dhe diplomën, dile për shkak nga që isha me djalë të vogël, nuk shkova as në ceremoninë e diplomimit, ka shkuar mamaja ime, ma ka marrë diplomën, dhe kur kam bërë ato fotografinë e gjeneratës, ajo e ka marrë diplomën time dhe e ka vendosur në fytyrë, në mënyrë që të mos që është ajo ty do të thonë jam unë, është diploma ime dhe jam unë. Nuk e di. Njeriu shpeshherë binin kthesa të papritura në jetë. Për mua nuk ishte e papritur ardha në Kosovë, pasi unë e dija nga që isha e martuar me një kosovar, e dija që do të vija këtu. Por ndoshta i kisha marr gjërat më lehtë me mendje, nga që isha e re 21, 22 vjeçe dhe ku e dija unë çfarë ishte Serbia? Qërë ishte Milošević. Se nuk dini me gjithmanë se si ishte Kosova, si ishte Kosovarët, si e toni. Nuk e dinim për para se të fillon të lufta. Edhe ne vetë. Pavarësisht se shoqmi të regon dhe që atje është kesh të shkojnë, prapse prap unë, do më thonë, me atë vrullin rinor të një 21 vjeçari, thosha, s'ka gale, që pun kanë ata me mua, le të bëjnë ata luftën, gjithë shka zhive. Sot kur e mendoj, dhe më thonë, unë e shos se kam hyrë kërcisht naive nga kjo aspekt, dhe se një zoti matë nga ka ruajtur, duke ditur që neve jetonim në qëndër të qytetit, me gjitha të ajo koha e izolimit, merë në mënë se sa i rëndë është izolimi, 2 muaj u izoluam në si shëqëri dhe se sa shumë pasoja nga kalon. Unë 3 vjetë e 3 muaj izoluar, po mirë. Ishte një eksperiencë që ndoshta më ka bërë dhe më të fortë. Juve mba studimeve apo edhe gjatë periudës që nuk ishit akoma mbaruar studimet, jetë një të mësim në gjimnaz, në Gjakov. Kure keni fiduar mësim dhanje në Gjakov? Unë jam profesoreshë gjuhës Shqipe prej 12 vjetësh, do më thënë, kam 12 vjetë që japë mësim në gjimnazin Hajdar Dushi në qytetin e Gjakovës. Ndërsa, për para se ti isha mësim dhënëse, unë isha gazetare dhe për 10 vjetë kam bërë gazetarinë. Kam bërë gazetari radiofonike 5 vjetë, pas 5 vjetë është kam kaluar në gazetë dhe në agjensi Lajmesh, Kosova Live, në gazetën Lajme Ekskluzive, që në atë kohë ka qënë prone Bezhet Pacollit, dhe atje pashtu kam punuar 5 vjetë, dhe ky 10 dhe në 12 vjeçarimi në gazetari, ka qënë ambientimi im, njohja ime me të gjitha rrethanat në Kosovë, i kam njohur njerëzit, mentalitetin e tyre, pasi unë po them para luftës që ndrova e mbyllur, për shkak që të mos e rrezikoja veten dhe familjen. Kështu që ai 10-12 vjeçar në gazetari nuk ishte gjë tjetër veçse lëshimi i rrënjëve të mia nëse mund ta quaj kështu, në këtë realitet në të cilin unë do të jetoja gjatë, prandaj që të
të ndjehesh komod në një ambient duhet ta njohësh së pari. Dhe cilat ishin temat që trajtonit në aso kohë në, në radio edhe në gazeta? Unë personalisht kam pasur 2-3 emisione ditore dhe një emision javor të fundjavës. Temat ishin nga realiteti, njërën nga temat të cilat unë kur nuk mund të harroj ishte kur 2-3 vjet pas luftës u liruan të burgosurit nga burgu i Dubravës, nga burgu Famkeq i Dubravës i cili në 99-ën ishte bombarduar nga forcat e NATO-s, sepse ai ishte burg serb dhe po ashtu në burgun e Dubravës vetë serbët morën një ofensivë për t'i vrarë të gjithë të burgosurit shqiptar. Që do thotë se ata të cilët kishin mbetur gjallë nuk ishin gjë tjetër veçse të rilindur për së dyti herë. Ardhjën e tyre në Gjakov, do më thënë të burgut të burgosurve të Gjakovës, ishin rreth 130 vet. Ne e kemi ndjekur gjatë gjithë ditës në përmjet lidhjeve radiofonike dhe sigurisht nuk ishte pak që një qytetit i kthehen 130 djem dhe burra, të cilët kishin qenë në gojë të ujkut, kishin qenë në një varë të hapur në burgun e Dubravës. Migena, desha t'ju pyes edhe si gazetare që ju jeni, si janë trajtuar nga politika shqiptare e sotme, nga politika kosovare e sotme, themi kosovare e sotme, ish të përndjekurit politik, ish të burgosurit politik dhe ish luftëtarët e UÇK-s? A kanë marrë ata trajtimin e dur nga politika e vetë Kosovës? Ne së pari duhet ta kuptojmë që një shtet i ri është si një shtëpi e re kur ndërtohet së pari. Dhe kështu të zotët e shtëpisë pas rindërtimit të shtëpisë duhet që dal nga dal të fillojnë dhe të vendosin rregullat, të vendosin parimet, të edukojnë fëmijët me këto rregulla dhe me këto parime. Por gjithçka fillon nga vetvetja, asnjëherë një prit nuk mund të jetë i mirë nëse ai vet nuk i zbaton ato rregullat të cilat i vendos. Kështu edhe Kosova nuk ishte gjë tjetër veçse një shtëpi e re, të cilën tashmë e morën në duart e tyre vet vendasit, fillimisht në afro 10 vitet e para me monitorimin e UNMIK-ut dhe të faktorit ndërkombëtar. Kështu që me që ishte një vend, një shtet i cili po bëhej, po ndërtohej, shumë gjëra ishin në plan të parë. Në plan të parë ishin shumë gjëra, rindërtimi shtëpive, rindërtimi shkollave, ndërtimi rrugëve, sepse Kosova ka qenë republika më pak e ndërtuar në ish Jugosllavinë. Prandaj nga që ishte lënë pas dore shumë gjëra duheshin bërë. Kthejmë ata në plagët e shkatrimeve të luftës dhe shumë gjëra të tjera, ndërtimi institucioneve, ndërtimi i ligjeve sipas tashmë kësaj njësie të re shtetërore. Për këtë arsye dhe nga që i kishte me tjetra dhe qindra gjëra për të bërë në plan të parë, për këtë arsye dhe deri në arritjen e nxjerrjes së ligjeve dhe duhej shumë kohë, shtetarët nuk e kishin përvojën e duhur, edhe me ndërmjetësimin e të huajve ata mundoheshin të bënin më të mirën, por ne e dim që përvoja nuk arrihet me një shkop magjik, njëriu sa do i mençur të jetë në sajtë librave shkollës, prapse prap përvoja është një shkollë më vete, kështu që dal nga dal gradualisht ata u rritën dhe arritën deri në një pikë duke ndërtuar institucionet e pavarura. Mandej, me ndërtimin e ligjeve me miratimin e tyre në parlamentin e Kosovës, gjërat filluan të funksionojnë. Njërzit të cilët e bën luftën, ata të cilët shpëtuan gjallë nga lufta, sigurisht që kanë një vend tepër të merituar në historinë e këtij vendi. Ata janë meritorët në lidhje me ardhjen e lirisë, pasi pa daljen e djemve dhe vajzave të reja në luftë do të ishte pamundur, edhe NATO me vetëm ofensivën e saj do ta kishte pamundur të arrinte këtu ku u arrit. Megjithatë, asnjëherë nuk është e mjaftueshme ajo që është bërë për sa i përket përkrajes së kësaj kategorie. Aq më tepër që neve dëgjojmë këtyre kohëve të fundit se përfitues në kuadër të listave të njerëzve që humbën shumë çka nga vetja në luftë, pra të veteranëve, të personave të
të kësaj epoke të lavdishme në këtë lista pra kanë hyrë edhe njerëz që nuk e kanë merituar. Nuk e përfitoni, po. Dhe kjo është më shumë për të ardhur keq. Pasi në kuadër të një sakrifice të bërë nga dikush, përfiton dikush tjetër i cili nuk e ka fare atë atribut. Mendoj se devalvimi i vlerave fillon pikrisht në momentin kur ne e japim një vlerë një njeriu që nuk i takon. Dikujt që i takon, duhet i japim me të dyja duart atë që i përket, atë që i jep e drejta morale ose e drejta ligjore. Dikujt që nuk i takon është keq për faktin sepse të tjerët ndjehen të ofenduar, sepse ata vërtet kanë bërë një sakrificë të madhe. Kështu që veteranët e luftës e përjetuan edhe këtë. Lëri që pritën shumë e shumë kohë derisa hyri në fuqi legjislacioni, por përjetuan edhe këtë që ata tani e shohin veten të barazuar me njerëz që nuk e kanë bërë atë sakrificë. Dhe tani janë në pritje të gjykatës speciale për më shumë. Po, shumë këto janë procese politike të cilat është ka kohë që flitet. Liderët e Kosovës duhet jenë më të përgjeshëm për ato që bisedojnë. Liderët e Kosovës e kanë fatin e vendit në dorë, tashmë ne e shohim që populli e ka fjalën vetëm kur bëhen zgjedhjet. Të gjithë politikën tjetër e kanë në duar liderët e Kosovës. Ata duhet jenë më të pjekur, më të vëmendshëm, më të qartë në çdo artikulim, në çdo marrëveshje që bëjnë. E vërtet. Migen, atë të themi të jeta juaj si redaktore e shumë librave. 90 vëllime, thamë, që ju kam bërë të njohur jo vetëm në, jo vetëm në Kosovë dhe në Shqipëri, por edhe jashtetit, sepse shumë autor shqiptar që jetuan jashtetit i kanë redaktuar librat nga ju. Cilat janë temat që trajtojnë autor shqiptar më shumë gjatë këtyre viteve demokraci? Dua të them që një pjesë e këtyre librave shfaqen si frymëzime poetike, por frymëzime poetike të etapave të ndryshme, për shembull një poete shumë e mirë nga Gjakova, Shipe Bytyçi, në një vëllim të saj sjell përjetimet poetike nga koha e demonstratave të viteve të 80-ta. Që ka qenë një aktiviste, student aktiviste e lëvizit ose nga koha e faljes së gjaqeve, misionit aq humanist dhe patriotik njëkohësisht të ndërmarrë nga Anton Qeta. Po ashtu frymëzime poetike kemi edhe për popullatën shqiptare cila ndodhet në treva të ndryshme sot. Për shembull ne kemi shqiptarët të ndarë në Greqi, në Maqedoni, në Serbi, në Maltëzi. Dhe sigurisht një poet, një shkrimtar kur udhëton në prato zona, nuk mund të qëndrojë indiferent, pasi ai shpeshherë dëgjon fjalën shqipe nga vendasit, nga njerëzit dhe për fat keq ato zona tashmë kanë emërtime të tjera. Dhe më thënë, në një farë mënyre, dua të them që përjetimet poetike janë edhe të rrafshit nacional, të rrafshit patriotik, të rrafshit të kove, të erës së epokës në cilën janë krijuar, por edhe të rrafshit emocional, sikur se është dashuria, miqësia e të tjera. Po të kalojmë në rrafshin tjetër, në prozë, njëri prej librave të cilët më ka bërë shumë përshtypje, ka qenë një roman me titullin Japonezi, i një shkrimtari që ka qenë pjesëmarrës në luftën e UÇK-s, është një djalë nga Prizreni, dhe libri flet për një japonez të ardhur në trevat e Ballkanit, që ka marrë pjesë në dy luftra dhe tashmë nuk kthehet në Japoni pa përfunduar edhe luftën e Kosovës. Është një roman shumë interesant. Dhe çfarë gjente në të përbashkët mes Japonisë dhe vendit tonë? Mesazhi i librit është që popujt e mëdhenj duhet të ndihmojnë popujt e vegjël, sidomos kur vjen fjala për idealin e lartë të lirisë dhe të pavarësisë. Po, vazhdoni. Ne shqiptarët me popullin japonez nuk kemi pasur ku me ditë se çfarë
relata, kush e di se çfarë marrëdhënie, pasi dhe largësia gjeografike e bën vetën. Prandaj edhe pikërisht për këtë arsye prania e atij japonezi, i cili nuk del me emrin e vërtet, pasi që të gjithë e trasin japonezi, pasi ai është shumë i rrallë në këto treva, si qenie humane, prania e tij domethënë tregon pikërisht këtë që sapo thash. Pasi ne në luftën e Kosovës kemi pasur edhe raste të tjera të shtetasve francez, të shtetasve belg, amerikan, cilët jo vetëm shqiptar, italian. Pra italian, pra shtetas shqiptar që jetojnë në për Europë, në për botë, po se po që janë kthyer në Kosovë për të luftuar, por edhe të disa shtetasve të huaj, por një shtetas japonez nuk e kishim hasur. Prandaj edhe libri është shumë interesant, pasi ai në veprimet e veta luftarake sjell edhe ato metodat, nëse mund ta them, të kultivuara prej shekuish nga japonezët. Prandaj është shumë i veçantë. Si është raporti sot i Kosovës me ndërkombëtarët? Sidomos flasim në raport me Amerikën. Në çfarë organizatash, organizimesh ju e gjeni Amerikën akoma aty? E shikoni akoma si një mbështetje? Flasim bas shumë ndryshimesh edhe në qeverinë e Kosovës së fundmi. Është një fjalë popullore e cila thotë se nga një njeri i pasur, nga një njeri i fuqishëm, nuk mund të gjej asë një gjë e keqe, përveç se mund të përfitosh për ti. Pra nda edhe në shqiptarët, nuk po flasme për Kosovën, po flasme për të gjithë shqiptarët në përgjithsi. Asë njerë nuk duhet i humbi miqtë, që ofshin ata të mëdhenj, që ofshin ata të vegjër, sidomos Amerikanët. Me njëherë sa kushtrohet diskutimi në lidhje me pro-amerikanismin, neve duhet dimë se nëse ne nuk jemi me Amerikën, atëherë do të jemi me krahun e kundër të saj, pra me Rusinë. Kështu që ky diskurs për mua si migen, si ish gazetare, si profesoreshe gjuhës shqipe, si një shqiptare që ka lindur në Shqipëri që jetoj në Kosovë, apo si çfarëdo lloj emri tjetër që ti vënë vetes, ky është një diskurs shumë i qartë. Jemi me Amerikën apo jemi me Rusinë. Nuk ka këtu asnjë palë të tretë. Kështu që, duke ditur se dhe katra gjysh dhe stërgjysh tanët, se çfarë kemi pasur ne armiq në historinë tonë, dhe edhe po ashtu nga historia jonë më e re, se kush ishin ata cilët na sulmuan dhe për cilëve vuajtëm, duke i pasur parasysh që të gjitha rrethanat, edhe të vjetra dhe të reja, në shqiptarët gjithmonë përjetësisht duhet jemi pro-amerikan. Në këtë realitetin tonë të ri, kur na shfaqen shpeshherë rezonime të ndryshme, politika në një farë mënyre shpeshherë ndryshon si hëna, themi ne, që herë bëhet e plot, herë të çerek, herë çerek, por tek populli nuk është më, nuk është aq lehtë, nuk është e lehtë ta ndryshosh mendimin e popullit. Kështu që sado që politikanët ndonjëherë ta dredhin mendimin apo ta dredhin bishtin, prapse prap ne shqiptarët jemi pro-amerikan sepse e dim se ata na kanë marrë në umbrellën e tyre kur ne kemi qenë në gojë të ujkut dhe kur Rusia bashkë me aleatët e saj këtu afër nesh bënin plane dhe hidhnin valle mbi gjakun e shqiptarëve. Kjo nuk duhet harruar kurrë. Historia nuk duhet harruar kur, domethënë. Nuk duhet harruar kur. Unë ndonjëherë nuk dua të ndjek lajmet e përditshme, pasi ato ndërtohen mbi politikat ditore, dhe politikat ditore thash ndonjëherë ndryshojnë si hëna, që është e paqëndrueshme pra politika ditore shpeshherë ndryshojnë, por ne jemi shqiptarë dhe e dim se nëse do të jemi me Amerikën, atyre do të jemi me të kundërt në saj që unë e përmenda shumë mirë se kush është. Studentët e tuaj, profesoresha, po ju theras profesoresh tani, ju jeni profesoresh në gjimnaz, dhe shumë prej gjimnazistëve, kur mbarojnë gjimnazin, e kanë ndër të ikin dhe të studion jashtë shtetit. A ndodh kjo me studentët tuaj, a ndodh kjo në Kosovë, tani në këtë periudhë? Shumë studet të mit, shumë nxënës të mit aspirojnë që të dalin jashtë shtetit dhe të kryejnë atje një shkollim të vlefshëm. Kjo për faktin se arsimi në Kosovë, arsimi shqiptar nuk është në një gjendje të mirë, ashtu si kurse ne do donim të ishim, kur bie fjala tek cilësia.
përsa i përket infrastrukturës, shkollat në Kosiv janë të reja, janë të rindërtuara si pas të gjitha standardeve europiane, përsa i përket cilësis në arsim, pavarësisht janë rishikuar disa herë tekstet shkollore, pavarësisht se këto 3-4 vitet e fundit ka hyrë në zbatim dhe kurikula e re e arsimit të Kosovës, prapë se prapë mbetet shumë për të bërë. Pasi ne gjithmonë punën e shohim përballë nxënësit, trajtimi i arsimit, do më thonë trajtimi profesional i arsimit du të filloj nga vetvetja, nga vetë më simdënësi. Nuk mund të amësojmë në zënë, nëse në qofti shkollës fillore, qofti shkollës mesme, nëse ne së pari nuk kemi punuar me vetveten. Pra ndaj unë shosh shumë bëshlëqe, shumë mangësi, tek ne arsimtarët, pra po e përfshi edhe vetveten, nëse ne do të ishim më të fort, më këmgullës, do të ruanim notën më me kriterë, atëhere edhe në zënësi do të ishin më të fort. Për këtë arsye, nga që cilësia e arsimit nuk është e duhura, nxënësit duan të studiojnë jashtë, sigurisht ata kanë të drejtë që të kenë diploma të vlefshme, dhe pastaj ata do të vendosin vetë nëse do të jetojnë atje, do të vazhdojnë atje, apo do të rikthehen sërish në tokën e tyre. Për fat të keq, në Kosovë liberalizimi i vizave i pamundëson shumë këto shpresa, këto realizime, këto ëndra, kështu që të rinjt e Kosovës nuk e kanë fatin që të jenë të lirë në përzgjedhjen e shkollimit dhe të garojnë me vlerat e tyre, pasi i pengon pikrisht kjo. Të rinjt e Kosovës janë shumë inteligjent, janë shumë të mençur, shumë të gjallë, ndoshta rrethanat i kanë bërë që ata të jenë të tillë, pra kur rrethanat janë të pamundura, njeriu shfrytëzon të gjitha kapacitetet e tij që ta mund këtë të pamundur. Uroj që të bëhet mirë. Nga që jam vazhdimisht në kontakt me të rit, prandaj dhe i kuptoj se si shpeshherë ndjehen të ndrydhur ose të izoluar. Me që jemi të rinjt, me që po flasim për të rinjt, besoj se ju këto ditë i keni ndjekur lajmet edhe në Shqipëri se çfarë ka ndodhur me dhunën ndaj adoleshentëve. Se çfarë ka ndodhur me dhunën ndaj adoleshentëve dhe atë sjelljen e mësuesve të asaj shkolle ku kjo dhunë ka ndodhur. Ndërkohë që Ministrja e Arsimit është nga Kosova, Besa Shaini. Ju si mësuese, si mendoni se duhet të sillet në këtë rast Ministria e Arsimit? Çfarë masash duhet të kishte marrë që mungonin dhe çfarë mungojnë sot në shkollat shqiptare për sa i përket sigurimit të fëmijës? Sigurimit të fëmijës, sidomos adoleshenteve femra. Ka shumë punë për të bërë përsa i përket trajtimit të femrës në shoqërinë shqiptare. Përse e them këtë, pasi neve vazhdimisht marim nga familja, nga shkolla, një edukat që djemt i kanë në lirite pakufishme, ndërsa vajza duhet të ruen, duhet të kenë kujdes si vishen, si qeshin, si flasin, si lëvizin, si dalin, e të tjera me radhë. Dhe ne harrojmë se pikrisht në këto momente, kur ne gjykojmë dhe mendojmë kështu, pikrisht në këto momente kemi ndërtuar viktimën. Ne kemi viktimizuar viktimën ende para se ajo të jetë viktim. Pra, viktima është mes nesh. Në momentin që ne e paragjykojmë dikë në mënyrën se si sillet, se si jeton, se si vepron, atyre kemi viktimizuar. Jo vetëm në Shqipëri, por dhe në Kosovë ka edhe raste të tilla të cilat ne i dim ose nuk i dim. Për shembull, mua më ka ndodhur përpara disa vjetësh një vajzë maturante, të cilën unë ndihmova duke i redaktuar disa ese dhe poezi, kuptova se ajo kishte përjetuar një dhunë psiqike me tentim të dhunës fizike, pra me tentim të dhunës fizike nga një arsimtar i saj. Dhe kur i lexova ato shkrimet e saj, unë e kuptova, e pash ngjarjen me sytë e mendjes. E afrova afër vetes dhe i thash, do më thuash kush është, dhe do më tregosh se arsimtarët i e di, të gjithë arsimtarët e din, të gjithë nxënësit e din, sepse ai vazhdimisht ka sjellje të tilla, jo vetëm me mua, por me të gjithë. Por unë nuk flas dot sepse ai thotë jo, unë ju dua shumë sepse ju kam si vajzat e mia dhe e kamuflon atë manin që ka.
Ne duhet jemi shoqëri e guximshme për t'i thënë të vërtetat, për t'i thënë gjërat si duhet. Nuk e ruajm moralin e shoqërisë nëse i fshehim raste të tilla, nëse i fshehim dënues të tillë ose njerëz që kanë mani në veprimet e tyre. Edhe nëse është i afërm, i njohur i ynë, sepse ne të gjithë shqiptarët nga që jemi popull i vogël, të gjithë e njohim njëri tjetrin. Edhe nëse është i njohur i ynë, duhet ta demaskojmë, sepse kështu e mbrojmë edhe fëmijën tonë. Nesër mund të vijë rradha fëmijës tim ose dikujt tjetër dhe plaka do të bëhet shumë më e rëndë. Por ne gjithmonë i kapërdim gjërat, haq së tur, paqë të mos flasim Po. dhe kështu e lejojmë Në individin. shoqërinë, Ballkanase kjo është pak si traditë që ta Po. trajtosh djalin më mirë se sa vajza dhe t'i fshehin disa gjëra sikur janë ato normale, Po. sepse i japin më shumë të drejtë një burri që nuk bën diçka kundër një femre. Dhe kështu e lejojmë që tek individi, ai përbind që i vogël, ai manjaku i vogël të rritet sepse ai e ka hapësirën. Po ja lejon mentaliteti, po ja lejon verbëria jon, shurdhëria jon. Dhe kjo është një keqje shumë e madhe e cila i kanoset vetë shoqërisë. Pikrisht aty ku i mbyllim syt, pikrisht ne pastaj vjen dita që do të bëhemi ata që do të vuajmë nga ndonjë traumë ose nga ndonjë pasojë. Pra, kur ndodhe keqja, ajo është si thua, gjoja e fundit, pasi neve vazhdimisht e kemi pasur parasysh, po s'kemi dashur të merrim me të. Ndryshimi i mentalitetit është një gjë shumë e rëndësishme, edhe trajtimi i të barabartëve mes të barabartëve. Gjithmonë duhet filluar puna që nga moshat e hershme të fëmijëve, që asnjëherë një vajzë mos e shoh veten të injoruar pse aty afër ka një djalë, dhe ajo të ta shoh veten se ai është më i rëndësishëm dhe ajo është më pak e rëndësishme. Këto janë probleme të cilat shoqëria shqiptare duhet të zgjidhë me kujdes, por nuk ka më kohë për të humbur, sepse ne kemi dekada që kemi histori të femrave që dhunohen brenda familjes, të femrave që vriten nga familjarët e tyre, dhe këto janë trauma të vërteta për një shoqëri. Një shoqëri në shekullin e 21, e cila akoma përballet me rastin ku motra vritet nga vëllai, ku gruaja vritet nga bashorti, ku nëna vritet nga babai. Atyre, a shikoni se sa të vonuar jemi në këtë baraspeshim të vlerave brenda familjes. Çdo gjë duhet të fillojë nga nëna, si më i thënë, nga edukimi që në mosh të vogël tek familja dhe te roli kryesor që ka nëna, sidomos në shoqërinë. Dhe krahas kësaj duhet forcuar dhe legjislacioni për ata njerëz të cilët domethënë tentojnë ende ose synojnë që të shkelin të drejta e të tjerëve, sidomos të gjinisë të kundërt, atëherë legjislacioni të jetë më i ashpër. Juve jeni bashkëpunuese dhe në shumë projekte dhe organizata jo qeveritare, në shoqërinë civile, jeni nderuar me shumë çmime gjatë karrierës suaj, si ai titullit të nderit të qytetit tuaj Elbasan. Çfarë i mungon nga Elbasani në Gjakovë? Më mungon shumë çka. Më mungon së pari madhështia e kalas së Kampinit e Elbasanit. Më mungon Universiteti i Elbasanit, i cili ka një emër të fuqishëm. Më mungon ai kaldrëmi i në të cilin, pavarësisht se sa shumë njerëz ecin, ai sërish qëndron aty, nuk prishet, nuk thyet, nuk vidhet. Me këtë dua të them pra që vendasit kanë kulturë dhe ruajnë atë që e kanë. Më mungojnë parë që të hapësirat e blerta në Elbasan janë të shumta. Ka shumë gjëra cilat unë i kam dashur dhe ende i dua, por me që tashmë unë kam më shumë kohë që jetoj në Gjakovë se sa në Elbasan, prapë se prapë jam munduar që aromën e blirave të Elbasanit, që atje ka me qindra pemë bliri, Po. ta zëvendësoj me ndonjë bli që e gjej këtu në Gjakov diku, që ato kilometrat të tërë të kaldrëmit të Kalas, ti zëvendësoj me ato pak kilometra që ka qarshia e vjetër e Gjakovës, lumin shkumbin të atjeshëm me lumin drin dhe erenik që kalon këtu në Gjakov, traditat deri diku janë
të ngjashme, sidomos për sa i përket traditave që vijnë nga tarikati Bektashian, pasi po, në Elbasanën me Gjakova ashtu. Po, edhe Gjakova është e famshme. E kanë këtë tradit nga Bektashizmi. Dhe ka shumë gjërat përbashkëta edhe në kulinari, pra në mënyrën e gatimit, në veshjet tradicionale, sidomos të femrave, dhe shumë gjërat e tjera. Por, përsa i përket titullit të nderit në Elbasan, që juve e cekët, unë për këtë titull jam falenderuese fondacionit të gruas Nermin Blora Falaski, pasi ato më kanë propozuar, gjëtë cilë më me kamar... Doja që të pilja të fondacionin Nermin Blora, se si e një lidhur me fondacionin dhe kush është roli juaj në këtë fondacion? Përsa i përket lidhësime me fondacionin, unë para praktisht të parën grua që e kam njohur nga ky fondacion ka qenë Vitore Stefa Leka, e cila banon në Itali. Ajo më ka takuar 2-3 herë në për aktivitetet, në për Europë, dhe më afroa dhe më thot, Migena, ty të dua në fondacion që të kryosh degën e Gjakovës, dhe unë nga që e njëja kështu si poete, si grua, shumë dimensionale, në lokja, i thosha, unë nuk kam kohë të lutëm, i thosha, jo, mos ma vërë edhe një gurë mbi shpinë, pasi unë kam shumë punë. Dhe gjithmonë e shtyja këtë bisedë. Pasaj erdhi momenti që ajo emrin time ga deleguar tashmë zyrtarisht tek instancat më të larta të fondacionit dhe u krijua dega e Gjakovës me insistimin e nën lokes, do më thënë unë përkohësisht asaj ja frenova pak atë idenë, por përjetësisht nuk mundja. Kështu që me fondacionin kemi bërë shumë punë të bukura, është një timoniere e fondacionit, zonja Zenepe Luka, presidente e saj, por puna e saj nuk do të ishte asnjëherë në këtë nivel që është, nëse nuk do të kishte si krah të djathtë të Vitore Stefa Lekën, Margarita Xhepën, Tinka Kurtin, Irini Qiriakon, Tefta Radin, Silvana Braçen, Migena Erlakin. Jo, Migena është shumë e vronshme. Migena, në 2018 jeni nderuar me shumë çmime, nderi qytetit Elbasan, lidere mi veçari të ri, ambasadore për pashe nga Federata Universale për Pashe, gusht 2018, misionare kombit shqiptar nga Qendra Arti dhe Kulturës Shqiptare, aktiviste dhe antare bordi drejtues Pegas Be World. Çfarë prisni nga 2020? 2020 në fakt për mua kalendarin e 2020 se kam pasur të mbushur me plot aktivitete. Por si me një shkop magjik nga pandemia që ra, të gjitha ranë në gjumë. Kështu që presim që tashme me muajin që shorë korik gjërat të lirohen dhe ndoshta të bëjmë një riplanifikim të gjitha tyre aktiviteteve që i kemi pasur. Unë për shumë vitin e kaluar u zgjodha si drejtoresh e zyrës në Kosovë, të parës zyrë në Kosovë të Akademis Universum në Zvicër dhe tashme kam edhe këtë përgjërsi. Aktivitetet për pranverën e si vjetëshme veç i kemi shtyrë, kështu që presim si që është ajo e zonjave shqiptari që përbëjmë botën në dhjetor 2020, organizimi i këti aktiviteti? Kjo është diçka tjetër, zonja shqiptari që bëjmë botën, kjo është Albanian Excellence. Unë e ka marrë Albanian Excellence të 2016 dhe presim që si vjetë kemi një tjetër kulmim të këti aktiviteti. Po ashtu me lidhjen e shkrimtarve në qershor në javën e parë kishim drini poetik, të cilin e mbajmë në tre qytete kryesore, sikurse janë Prishtina, Prizreni dhe Kukësi, pra ndërtojmë këtë tre këndësh për të lidhur shkrimtarët e Shqipërisë dhe Kosovës në drini poetik. Ndoshta do të mbahet në muajin që vjen, po ashtu mitingu i poezisë në Gjakovë që mbahet në çdo maj. Sërish na ushtyje, unë po ashtu kam dy libra, gati drejt finalizimit, janë dy përkthime, njëri në anglisht dhe tjetëri në frëngjisht, pres që këtë muaj ti finalizoj dhe ti dërgoj në shtyp. Nga ana tjetër, me studimet e doktoratës,
mendoj që provime do t'i mbajmë online, pasi në Maqedoni, ku unë kam doktoratën të regjistruar, pandemia ka hasë... Në Universitetin Europian. Europian, Fosha, ku e kam parë të Universitetin Europian të Lindjes? Të Lindjes, si? Të Tetovës. Europës e Lindore. E kam parë në Tetovë. Në Tetovë. Por, po atje për momentin gjendja është shumë kesh, përsa i përket... Po, pandemis. Pandemis. I urojmë që të ullet sa më shpejt ky alarmizëm në Maqedoni. Ma di doja që të bisedoja me një mjek të spitalit të Tetovës për këtë gjë. Do ishin Njërë shumë, duhet të shumë do kisha shumë dëshirë që të flisi akoma më shumë me ju, por do kemi rastin për njerë tjetër për të parë më në detaj veprat e tuaja, okay. Poezit e tuaja dhe shkrimet e tuaja. Nuk do flasim me për të tjerë të radhën okay. tjetër, por do flasim vetëm për shkrimet e tuaja si shkrimtare, si poete, si albanologe, si kontribuese në shoqërinë shqiptare në arritjen e figurës së femrës shqiptare. Unë ju falenderoj shumë që ishit këtu me ne në Albi UK TV. Duhet ta mbyllim intervistën për sot, Migena. Ishte shumë kënaqësi që ishit këtu me mua. Ju uroj suksese të mëtejshme në çdo hap dhe në çdo fushë të jetës suaj. Marcela, të më kuptosh, sepse unë ndoshta kam folur pak si shumë, por nga që kam qenë edhe gazetare dhe arsimtare gjuhës shqipe, prandaj edhe në fjalën. Ishte shumë e thjeshtë me ju, Miguel. Prandaj edhe fjalën e kemi lënë të parë, prandaj edhe konsumojmë kaq shumë. Të falenderoj, ishte shumë e këndshme gjithçka që ti ofrove për mua sot. Faleminderit. Do takohemi në Gjakov, sepse unë vi shpesh në Gjakov. Faleminderit. Me shumë kënaqësi. Do të më supozoje. Mirupafshim, mirupafshim, pasi shëndet.